Flasim për sportin, Leonardo Bonucci është transferuar në kampionatin turk tek skuadra e Fenerbahçes. Italianin mbyllë aventurën e tij në Bundesligën Gjermane me Union Berlin. Transferimi në Gjermani mund të cilësohet pa dyshim një dështim për Leonardo Bonucci, i cili tani më do të jetë pjesë e një tjetër kampionati. Qendrëmbrojtësi italian ka ndërmarrë një tjetër lëvizje në karrierën e tij dhe ka zgjedhur Turqin, konkretisht Fenerbahçen. Tratativat janë mbyllur me sukses me skuadrën turke që përforcohet edhe më tepër, ku kujtojmë që muaj më parë afroi dhe sulmuesin Edin Dzeko. Aktualisht renditet në vendin e parë në kampionat, ndërsa synim mbetet fitimi i tij. Ylli përfaqësuese së Kosovës Edon Zhegrova ka çmendur jo vetëm kampionatin francez, por gjithë Evropën. Për të janë interesuar disa skuadra, ndërsa një tjetër emër konkret është ai Sociedad. Sipas mediave franceze, kontaktet kanë nisur nga ekipet italiane ato gjermane. Vet futbolisti dëshiron të luajë në një nga 5 ekipet më të mira të Bundesligës, e duke parë atë çka prodhon në fush, nuk do të ishte e vështirë të arrijej. Në Angli Tottenhami me shumë dëshirave ka përmbushur atë të Timo Werner. Gjermani ka zbarkuar në Londër dhe do të jetë në urdhat e Postecoglou. 27 vjeçari është transferuar në formuazimi deri në fund të sezonit, por me të drejtë blerje nga ana e londinezëve. Ai e njeh mjaft mirë kampionatin në ishull për faktin se më parë ka luetur edhe për skuadrën e Chelsea-t, por nuk pati shkëlqim. Jordan Henderson është i pakënaqur në Arabin Saudite, ndërsa dëshiron rikthimin në Europë. Por mes fushorin, interes kanë disa skuadra, mes tyre Newcastle dhe Ajax. Kalimet në Arabin Saudite jo të gjitha janë të suksesshme, këtë fakt e konfirmon gjendja e futbolistëve si Firmino, Benzema apo Henderson. Treshja në fjalë kanë bërë prapa ktheu, duke cilësuar të vështirë vimin e karrierës në Saudi Pro Liga. Ish mesfushori i Liverpoolit aktualisht mban veshur fanellën e Al-Ittihad i faj, por aventura e tij nuk ka shkuar ashtu siç priti. Ambientimi në vendin arab ka qenë i vështirë, duke bërë që lojtari të kërkojë rikthimin në Evropë. Aktualisht disa ekipe kanë shprehur interes, mes tyre Newcastle dhe Ajax. Benzema pak ditë më parë u zhduk nga Arabia Saudite me media të cilat aluduan për një largim të francezit. Fituesi i Topitar ishte zhvendosur për disa kohë në Evropë, ndërsa Al-Ittihad reagoi duke pohuar se gjithçka ishte në rregull, pavarësisht pagave të larta, duke se futbolli në Arabin Saudite nuk u ofron lojtarëve gjithçka dëshirojnë. Lingard ishte një nga emrat e përfolur për të kaluar atje po ashtu, por futbolisti refuzoi të linte kontinentin e vjetër ndërsa ju ofrua Barcelonës. 31 vjeçari po kalon një moment jo pozitiv në karrierën e tij, që pri largimit nga Manchester United. Krahas blaugranëve, britaniku do të dëshironte të ndihmonte edhe Liverpoolin në fitimin e titullit kampion. Chelsea është në poshtur në ndeshën e parë gjysmëfinale të Kupës Ligës, përballja u mbyll me shifra të 1-0, ndërsa broja e nisi nga stoli. Chelsea është surprizuar në ndeshjen e parë gjysmëfinale të Kupës së Ligës, ndërsa është mposhtur nga Middlesbrough. Ekipi i cili qëndron në mesin e tabelës një kategori më poshtë në futbollin anglez zhvilloi një paraqitje të jashtëzakonshme, duke hedhur një hap të madh drejt finales së kompeticionit. Pochettino vinte pa shumë ndryshime në formacion në këtë përballje, teksa Armando Broja nisi nga stoli. Pjesa e parë u mbyll në shifrat 1-0, ndërsa ishte Hakimi i cili në minutën e 37 shënoi golin e vetëm të përballjes. Në fraksionin e dytë Blut provuan të reagojnë, por e patën të pamundur, ndërsa edhe tentativat në portën kundërshtare ishin të pakta. Në minutën e 63, Armando Broja u bë pjesë e sfidës, por pa mundur të lërë gjurm. Mbrëmjen e së mërkurës luhet gjysmëfinalja e dytë e Carabao Cup mes Liverpoolit dhe Fulhamit. Të besuarit e Klopp cilësohen favorit jo vetëm për fitimin e kësaj përballje, por për të shkuar deri në fund këtij kompeticioni. Në fazën e mëparshme Fulham eliminoi Evertonin, ndërsa Liverpooli West Hamin. Flasim për këto zhvillime, merkaton, surpriza, çfarë po ndodh në futbollin botror. Enrico dhe Ledio janë me mua në studio për të diskutuar pikërisht për këto zhvillime. Mirëseerdhët. Përshëndetje. Përshëndetje. Gjithmonë kënaqësi. Nga do e nisim? Merkato është. Merkato tani është. Besoj se to. Merkato është ajo që. Besoj se këto janë ardhur na. Do na emri pak mundsinë të flasim për përveç atyre temave që diskutojmë gjithmonë broja apo nuk e di. Merkato është ajo kryesore. Broja është interesi më i madh i joni, more. Po mund të jetë për ju, por kur flasim për merkato në Turqi, deri diku e çuditshme, po. Kampioni i Europës. Fakti që Bonucci u largua nga. Jo, është në fuqi akoma, mos thuaj ish deri në qershor. Ka 4 vite që ka mbaruar. Fakti që 3 vite se u shty një vit nga. Po me që është italian do t'ja gjej anën se. Gjerman, gjerman. Gjerman. Po jo, me që është Bonucci italian, Bonucci deri me 14 korrik është kampion e Europës. 14 korrik e dorëzon trofeun. Është vërtet. Ti ishit aket të qartë. Çita di. Nuk e di se funksionon. Nisur nga ky fakt, po edhe nga historiku, le të themi, i 3 viteve të fundit të Bonuccit, pas një zhgënjimi që mori nga skuadra Juventusit, nuk arriti dot, domethënë,
të nënshkruan të një kontrat me ato kushtet që ai kërkoi, pa dhe një përplasje mes klubit edhe ti, edhe ai vendosi që transferoi. Vendosi transferoi në një ekip i cili luante në Champions League, provoi që këto 6 muaj të ishte pjesë e Union Berlinit, nuk pati sukses, le të themi, me performancat që dha në fushën e lojës, dhe me sa duket, u hodh sërish në mercato. Ekipet turke janë ekipet cilat nuk blejnë, nuk shpenzojnë para për t'i blerë lojtarët, por i gjejnë momentet e tyre të përfundimit të kontratave dhe i bindin përmes një kontrate, le të themi, ose një rroge më shqip të majme, ku po t'i hyjmë në analizë kampionatit turk, ka goxha yje të cilët kanë bërë histori në kampionatet europiane të futbollit, që sot janë transferuar dhe luajnë në kampionatin turk. Për mua, deri diku, ishte e pritshme pasi Bonucci është drejt fundit karrierës, por gjithsesi, duke parë që edhe Fenerbahçe këtë vit bashkë me Galatasaray janë forcuar jashtëzakonisht shumë duke marrë lojtarë goxha me emër edhe kanë konkuruar dinjësisht edhe në Kupat e Europës, le të themi Bonucci do jetë një përforcim i mirë për Fenerbahçe. Ndërkohë nga krahu tjetër, tani merkatu ka hyrë në ditët më të nxehta të saj. E kuptoj, vetëm edhe ka ndonjë pyetje për këtë, si mund të gjej veten Bonucci tek një ekip turk? Nuk gjem veten Bonucci, Esmeralda. Jo, po thjesht Bonucci gjem paratë që do. Kaq, sot futbollistët nuk shkojnë më pas zemrës. Ska, domethënë Totti, Maldini, Zanetti kanë vdekur tashmë, nuk janë më, nuk pas, jo pas zemrës. E kisha për shembull që akomodimi me sa duket tek ekipi gjerman nuk ka qenë i duhur i them sa. Ishte shumë faktor, një performancë, ai kërkon dhe performancën, se absolutisht kërkon teknik, por ai është drejt fundit karrierës. Është më mirë, është më afër futbollit italian, është më afër shansës e tij futbolli turk se gjerman apo shumë i ulët. Absolutisht ka një nivel shumë ulët, për të është rënje në karrierën e tij, pra të vish nga kampionati gjerman dhe të bësh pjesë e kampionatit turk është normalisht ka ardhur duke rënë, por mosha është ajo që nuk i premton më Bonuccit për të qenë në majat e futbollit, në elitën e futbollit, kështu që ai besoi ka gjetur, le të themi, kontratën më të kënaqshme për të plotësuar kërkesat e veta, sepse në kushtet të tilla, lojtarët cilët kanë afat edhe një vit apo dy vjet për të luajtur futboll, më beso që tentojnë gjithkohës të sigurojnë kontratën më të majme. Këtu marr shkas edhe nga fakti çfarë po ndodh sot, ndoqëm edhe kronikën, çfarë po ndodh sot në Arabinë Saudite. Shumë lojtarë po prishin kontratat, po rikthehen në Europë. Po absolutisht, Esmeralda, sepse është një kampionat i cili nuk të ofron asgjë. Pra është një kampionat show, është një vend në cilin u transferuan yjet e botës nga Neymari te Cristiano Ronaldo, tek Benzema, Firmino me shok, shumë lojtarë, pra pati një bujë nëse të kujtohet në verë, dhe sot në janar, pra në hapjen e në çeljen e merkatos së sezonit dimror, kemi disa lojtarë me emër të cilët tentojnë ose veprimet e Benzemas janë akoma më të rënda, pra me kokëforci vendosi që të largohej nga ekipi, mos merrte pjesë në stërvitje, mos i bashkohej thirrjeve të trajnerit dhe u kthye në Madrid për çefet e veta, le të themi, në thonjza. Ndërkohë të tillë janë edhe Henderson, që ka qenë kapiteni i Liverpoolit, po nga krahu tjetër edhe ish sulmues i Liverpoolit Firmino, që nuk do më të luajë atje. Sepse, siç ta thash, kampionati i Arabisë Saudite është një kampionat i stisur brenda një viti, po pra, i ngritur në një lloj në një lloj mënyre. Ne kemi folur se dhe kemi thënë këtë për Ronaldon, domethënë. Absolutisht. Ronaldo është ata që mjaftojnë vetëm lekët i kënaqin futbollistët, po me sa duket nuk po i kënaqin këta. Jo, marketingu i lartë i ka bindur lojtarët. Ndjes Ledjo, dhe pastaj duke parë se çfarë ndodhte aty, detyrimisht aty nuk thua të vërtetën, pavarësisht se ne e vlerësojmë iniciativën e Ronaldos, ndikimin e tij, por nuk luhet futboll, sepse në Arabinë Saudite ka humbur ndikimin duke shkuar atje. Se në Europë thua se është inekzistent Ronaldo, nuk dëgjohet më. Jo, ideja është këtu, futbolistët e kanë provuar, kanë parë që financat janë okej dhe kanë provuar. Pastaj kur she atje dhe sepse përveç kësaj ka shumë rregulla, mbaj më një intervistë të James Rodriguez kur kishte luajtur në Katar nëse zgaboi dhe thoshte që kur venim në dush duhet laheshin me rroba dhe ishte gjë e pamundur, thoshte përveç asaj kishin dhe të tjera kritere të cilat nuk mund t'i pranonin. Tani kur vendos të shkosh një vend, ai do të di shikon, dash më tepër nuk ka njerëj në botë që nuk e di që në Arabinë Saudite ka disa rregulla disa kushte. Josha përmes parave bëri që këta lojtarë të merrnin vendime edhe të pa menduara gjatë. Uzituara. Sepse
Fakti që një lojtar paguhet në një vlerë X në Europë dhe shkon në Arabin Saudite, ku impenjimi është shumë herë më i vogël dhe kjo vlera X shumë fishohet me 10 herë apo me 100 herë, normalisht vendimi i tij do jetë shumë i shpejtë. Sepse gjithmonë synon të marri për shkak se edhe karriera futbolistike është e shkurtër, pra përfundon në moshën 35 vjeçare, ja po të themi 38 i ke mbyllur me futbollin e luajtur. Dhe synuan të gjithë të marrin këto parat, ti ken, dhe më pas të mbyllin karrierën, le të themi, me ato të ardhura. Tashmë që ti parat i ke marrë, sepse flasim për lojtarë të cilët paguhen në shifra stratosferike, janë lojtarë që marrin nga 30 apo 40 milion euro në sezon, pra Në këtë pikë, këta janë të kënaqur jashtëzakonisht shumë në këtë pjesë, por nuk mbushin dot pjesën tjetër, sepse ka edhe një jetë për te sportin. Sigurisht. Për çdo futbollist. Kështu që në këtë pikë përfitimet financiare besoj se mbushin disa gropa që janë boshat. Çdo njeri, çdo futbollist për përfitime financiare luan, se nuk kanë parë un futbollist. Me për Ronaldo nuk besoj se kishte gropa dhe priste të mbushte me paratë Arabisë Saudite. Po ka lojtarë që janë paguar 4 milion euro ndoshta në karrierën e tyre në çdo sezon dhe shkojnë aty më nga 15, nga 12. Tani është joshje, është joshje, kontratat e majme janë joshje absolutisht. Por jetesa aty për shiko, jetesa aty për lojtarë të tillë, të kalibrit të tillë që janë mësuar në Europë, ti je në majë të futbollit, se Ronaldo është i kënaqur. Benzema ka 6 muaj që nuk e ka kuçkoi më tani, jo se është i kënaqur, po se merr më as kush ka kuçkoi. S'ka kuçkoi. Po 34 gola ishte shënuesi më i mirë i vitit që lan pak. Po ja harrua këto janë. Bravo, domethënë edhe Esmeralda ta ktheu përgjigjen fikse. 200 milionë euro në sezon. Nëse do të hyjmë këtë diskutimi në Arabin Saudite, janë një 10 sulmusa para Ronaldo që kanë bërë më pak ndeshje, kanë shënu më shumë. Dhe mbi të gjitha janë të talentuar ky zotria, jo, si një njeri, nuk i një njeri. Dhe ky zotria mbi të gjitha ka bërë një 30 gola me penalti. Sa i mund të zgjidhë Amerikën, tjetonte edhe i lumtur. Ai u kujtohet ajo. Ai u kujtohet ka nivel futbolli më të lartë. Ka nivel jetese më të lartë, po. Un po them, po them ne po flasim Amerikën me Arabin Saudite. Po nuk po flasim, po flasim për futboll apo për showbiz edhe për ekonominë, sepse unë jam për futbollin, po flasim për jetën, dhe për sportin. Për te i futbollit ka dhe një jetë për këto futbollistët, mo. Nëse ti këta futbollistë që kanë qenë yjet e botës kanë bërë futbollin e Europës në 15 vitet e fundit. Shkojnë. Ta futbollistët shkojnë në Arabi apo shkojnë para disa kushteve të cilat edhe nëse nuk i kanë pasur i kanë bler përmes të ardhurave që kanë. Tani përballen me disa kushte të tipit, siç tha ky James Rodriguez apo shumë të tjera, ai nuk e ka shumë të vështirë të përshtatet moshën 35 vjeçare me ato lloj kushtesh, kur nga ana tjetër, brenda vetes e ndjen veten mbret lord për arsye se ka të ardhurat mjaftueshëm për të bërë gjithçka. Kështu që në këtë pikë, ai lloj futbollisti, po flasim Benzema, Firmino, Henderson e me radhë që kanë bërë, kanë marrë trofet më të mëdhenj në botën e futbollit. Tani, kam një pyetje para se të filloni me emrat që po qarkullojnë në merkato, sepse lexova diku që flitej se Don Zhegrova mund të lëvizte tek Real Sociedad. Ka disa kërkesa, po Lille nuk e lëshon në formën që kërkon Real Sociedad. Real Sociedad është një ekip i cili nuk shpenzon para në merkato, kërkon të marrë lojtar, le të themi, deri diku ti arrëmbej ekipeve të tjera, gjej kleçka të tipit. Po që ka diskutime, domethënë. Shiko, Edon Zhegrova ka kërkesa nga të gjitha ligat, po. Nga të gjitha ligat e kampionateve, le të themi, kryesore, por për mendimin tim, normalisht që unë nuk jam as konsulent futbolli, po as nuk mund t'i jap mend Zhegrovës, duhet të qëndroj aty ku është, pasi po bën mirë, edhe kur ti bën mirë diku, duhet ta zgjasësh sa më shumë këtë periudhë kohore, për arsye që t'i japësh vetes edhe të dukesh më mirë, edhe të shfaqesh ato të le të themi talentet e tua. Duhet të qenë aqiri, rrit edhe absolutisht që ai është që është në kulmin e karrierës tij. Parisit që normalisht besoj në një ikë Mbappes, ndoshta edhe mund të afrohet në një farë mënyrë, por Mbappen me qëndse. Kur mbaron Zhegrova. Për Mbappen ka çdo ditë të paktën 5 artikuj në mediat franceze, më pas ato britanike. Por unë lexova që nuk largohet nga Paris Saint-Germain, nuk është çështje parash, thoshte presidenti. Se thoshte presidenti, ja pra. Si mund të jetë çështje parash, thoshte presidenti. Si mund të jetë çështje parash kur një 20 vjeçar ka nënshkruar për 50 milion euro në sezon? Si mund të jetë çështje parash? I ka marrë ai 250 milion euro. Pra këtu flitet për shifra stratosferike. E vetmja gjë që Mbappeja bën këtë hop këtu e hop atje, është edhe për shkak të mediave që duan ta kenë gjithmonë në vëmendje dhe në faqet parë, pasi ajo dyshja Messi Ronaldo tashmë ka marr fund sa i përket gazeta nëse në plan pa nuk është Mbappe në këtë pjesë, kështu që Mbappeja është ai ylli i ri
i cili po tenton të bëj këto katapultimet, jo këtu, jo atje. Po lëviz, apo do lëviz. Shiko, ajo që ai ka të drejtën e gjithë botës të arrijë një parakontratë me çfarë do lloj ekipi dhe të shkojë me parametër zero në qershor. Dhe lojtari lirë sepse i përfundon kontratë. Ajo që thoni është që presidenti në një farë mënyrë Arkel Aifi e thoshte për të larguar pak vëmendjen që nuk është çështje parash, por Mbappé ndoshta ndje fanellën e Parisit dhe nuk ka asnjë gjë. Tani un besoj më tepër gjasa ka që të shkonte te Liverpooli sesa të qëndronte në Francë. Unë kuptova atë që nuk është çështje parash, ai do të rrisë, është çështje politike, duke kujtuar Emmanuel Macronin që i zbriti në fushë. Pas finales, pas finales, shumë është duke si hiperbol, u bë Mbappé tani sikur ndoshta do ta shpallin këthe ta zgjidhin kryeministra apo president apo nuk e di drejtues. Por zgjidhin kryeministra. Nuk ka 34 vjeç, është pak i vogël kë, ndodhe ca vite. Por më mirë qëndrojmë te eksporti se sa. Edhe po të shikosh Esmeralda, Real Madridi në anën tjetër thotë që ka arritur akordin. Lojtari do të jetë, domethënë, personalisht me futbollistin gjithçka është mbyllur sipas Realit. Normalisht dhe me Parisin besoj do të mbyllet se me pa dëshirë nuk ka asnjë futbollist që ta mbajë dot në skuadër. Do jetë më mirë Mbappé ndoshta edhe më në vëmendje nëse luan ke Reali. Absolutisht që po. Real Madridi është Real Madridi. Maja e futbollit, ndërsa Paris Saint-Germain është një ekip që mendova sa Real Valladolid. Akoma në adoleshencën e tij le të themi, pra nuk është pjekur si ekip. Real Madridi është ëndër për çdo lloj futbollisti, përveç atyre katalanës. Kështu që të cilët nuk i merr, nuk i pranon Reali për shkak edhe të shumë. Vetëm një lojtar ka bërë këtë lloj lëvizje dhe ai u rrye për gjithë tjetën, domethënë nuk u pranua më në Katalonjë, është Luis Figo, që kaloi nga Barcelona te Reali, por gjithsesi sa i përket kësaj pjese që po flisnim, kam përshtypjen që Mbappé-ja te Reali do ishte edhe një herë rikthimi vëmendjes në kampionatin spanjoll futbollit. Pasi dyshja Ronaldo Messi për gati 15 vite fokusoi gjithë vëmendjen e sportdashëve drejt kampionatit spanjoll, ikja e tyre ka lënë një boshllik shumë të madh. Por Real Madridit mbetet Real Madridit, është maja e futbollit evropian, është ekipi më i mirë, ekipi më i titulluar në Europë, kështu që në këtë pikë kam përshtypjen që vajtja e tij tek Real Madridi do rikthente edhe një herë vëmendjen e sportdashëve. Gjithsesi Esmeralda ka për diçka ka drejt Ledio, që nuk e zvendçon dot Messi Ronaldo për profilin që ka Mbappé si lojtar apo edhe Haaland, që më një herë mediat u shfaqën dy futbollistë dhe doli asokoj Ansu Fati nëse zgaboj dhe ndoshta Vinicius tek Real apo nuk e di dhe direkt zvendçuesit Messi Ronaldo. Nuk janë gjërat aq lehtë. Fati e pam që iku tek Brighton. Për të thënë diçka po, për të thënë diçka në lidhje me këtë që tha Enrico, do ta lidh pak me merkaton. Çfarë roli, domethënë cili është roli i medias tek një futbollist ose tek merkato? Është një futbollist në Itali i cili ka kushtuar Juventusit 800 mijë euro. Dragushin quhet. Juventusi e shiti vitin që kaloi në një vlerë 7.5 milion euro, pas disa performancash të mira këtë vit në kampionatin italian futbollit me Genovan. Sot Dragushin me shumë mundësi mund të jetë lojtari më i ri i Tottenhamit për vlerën e 30 milion eurove. Sot dhe kjo ndodhi vetëm për faktin se media italiane kryesisht për gati 10 ditë që nga hapja, që nga dita kur u hap merkato e dimrit, gjatë gjithë kohës ishte në faqet e parë. Dragushin kërkohet nga Reali, Dragushin kërkohet nga Bayerni, Dragushin kërkohet nga Milani. Ky pompim, le të themi, në faqet e para të gazetave, të medjave sportive bëri që një lojtar i Genovas të mund të shitet 30 milion euro. Dhe ndodha, nuk ndodh kjo gjë. Dhe i është rritur vlera në një kohë aq të shkurtër që në raport me performancat e tij nuk shkon në të njëjtin vi. Pra le të themi një lojtar i cili përgati 3 ndeshje të mira që ka bërë apo 5 apo 10 qofshin ato, ju rrit vlera, ju shumë fishua vlera aq sa askush nuk e mendonte që Dragushin do vlente nga 800 mijë euro në vitin 2022. Pas një viti e gjysmë 30 milion euro. Pra le të themi ky është roli i medias në këtë përzgjerjen e merkatos nëse në lëvizjen e futbollistëve në kampionatin evropian. Emrat të tjerë në merkato? Po ka shumë, Esmeralda. Domethënë flasim pak për këto që duken të mundura, një Dragushin pak në mediat britanike do të nemi e cilësonte që sot mbyllë dhe besoj do të ishte për mua do të ishte goditje. Unë e kam ndjekur, ndoshta jo në çdo ndeshje, më pëlqeu me Inter një lojtar shumë i fizikshëm, por prap besoj do të jetë një zhgënjim alla De Ligt tek Bayern apo tek Juventus, një lojtar që për mua do ta humbas formën me sa i përket edhe intensitetit që ka kampionati anglez. Timo Werner u zyrtarizua tek Tottenhami po ashtu.
ish sulmuesi që ka luajtur edhe për Chelsea, në një mirë kampionatin anglez, ka dështuar në paraqitjet e ditë para, për aventurën e ditë para atje, për të kaluar, do me thënë, në këtë rikthim të ti, edhe pse më duket, se, do tjetë sigurisht në formuazimi dhe në fund sezonit me drejt blerje, por prap unë jam skeptik, ndoshta duket sigur jam skeptik për gjitha transferimet, por më duket që diçka që do të tregoj që ai futbollist që mban peshën dhe mban gjithë sulmin e kombëtarëve gjermane, për mua 99.9% do të dështoj në Londër, po ashtu për të kaluar edhe tek një lojtar tjetër që me shumë interes pritet të Jadon Sancho, dhe duke lexuar pak media gjermane mëngjesin e sotëm, po honi se Dortmundi nuk i plotësonte dot ato kriteret, nëse është paga, por me gjas do të jetë paga që duhet ta paguajnë vetë Verdezint, duke hequr dorë kështu Manchester United, një nga transferimet që ne kemi konsideruar për mua ndër më të bukurit, nëse do të flasim nga pamja dhe nga mënyra se si do të lëviste, duke qenë se do të ishte deri në fund sezonit, nuk do të bëhet deri më tani, edhe pse mund të ketë një ndryshim në minutat në vijim. Siç dihet tani tek Bayern Munich, ne kemi përmendur tre lojtarë në atat paprekshmit me Kane, me Müller dhe me portierin Neuer, gjithë pjesa tjetër drejt largimit. Kimish më ka çuditur pak që e çuditshme që gjermanët po synojnë të shesin të gjithë të rinj dhe po mbajnë gjithë pleqt në ekip. Domethënë Neuer ka edhe 6 muaj futboll. Pse Müller ka edhe 6 muaj futboll. Keni po shkon 32 vjeç. Jo, nuk arrit, nuk arrit ta kuptoj. Nuk po arrit, nuk po arrit do ta kuptoj sepse Bayerni këtë. Bayerni po. Unë kam thënë disa herë Bayerni në mënyrën se si mund të largosh, po si mund të largosh një yll, ne kemi thënë këtu me Leydon Thiago Alcantara që për mua ishte revolucion, ta largosh mund të them lehtësisht, nuk e di, mund ta kenë shitur për një vlerë 30-40 milion euro tek Liverpooli, pavarësisht se atje nuk shkojnë gjërat, është tjetër gjë. Alphonse Davies po e largojnë tek Real Madridit. Kimish tek City, e kërkon Liverpooli, e kërkon dhe Manchester United, por edhe Barcelona. Ndërkohë keni afruar Mukielen. Nordin Mukiele i Paris Saint-Germain. Do me thënë ti largon, do të largosh De Ligt, do të largosh Kimish e Luan dhe i mbrojtësin e Krau Diath, dhe afruar një lojtar më të ri që me gjas do të ndërhy pak kjo, nëse shkon Kimish atje do të paguaj dhe një vlerë, ndo shta nga në e bajnë duke parë moshën e Kimish 28 vjeç, më duke dhe pak kuptimt, Çupo Moting do të alargojnë me të drejt, të pak në kështu flitet drejt Manchester United, nuk po shon një emër big, më vjen shumë keq kur shikoj skuadra të mëdha, mund të themi, kur shikoj si portret përjashtojmë këtu Realin, për e Barcelona, mori atë Vitor Roque, po provon një skuadër, tani nëse dështon, nuk ka se çfarë të bëj, kjo është përgjegjësi për drejtuesit sportiv, por gjithsesi, është ndër ekipet që shoh që shpenzon dhe merr lojtarë në moshë shumë të madhe. Kane mund të jetë golashënuesi në ndër më të mirë në Evropë, por nuk mund të bëhet ai lojtar 100 apo 110 milion euro me gjithë ato bonuset. Në moshën 30 vjeçare, më thoni një lojtar në këtë moshë që mund të jetë shitur në këtë vlerë kaq të lartë. Mirë, por gjithsesi ai është po shkëlqen. Nuk e justifikon, një lojtar me një ndër Cikalleshi bo 30 gola në sezon. Po kur thot Elod Ledio thot shumë sakt, çoni Cikalleshin aty, po i bëj Luka Toni 30 gola te Bayerni. Te Bayerni Niu është është Çupo Moti golashënues, sepse këtë e vërtetoi shumë sakt. Largimi Lewandowski te Barcelona, te Bayerni bënte nga 50-60 gola, te Barcelona s'bën dot 15. Po Kane është në moshën... Kamerati Gjerman nuk ka nivel. Esmeralda, mosha e lojtarit, besoj me e mira, për mua, dhe pjekurin e karit, 26, 27, 28, 29, për mua personalisht, 30 e lartë, po 30 ashtë fundi, besoj. Tani se ka një gjë, dhe më thënë që nuk merresh vesh. Ti ke shpresë që Ronaldo, 38 vjeç, do ta shpallë Portugalin kampion dhe para gjykon Harry Kane 30 vjeç. Okej, ja ju këtë, ju këtë Harry Kane këtu do jemi, po nuk e shpalli Anglin kampion. Ja, këtë ju këtë nuk kuptoni Esmeralda. Ne sapo e tham që Messi, Ronaldo janë tjetër gjë. Po flasim për futbollin normal, jo për lojtarë që kanë marr pafund trofe. Mund të kenë marr 8-10 trofe. Si? Nuk mund të krahasohet për Harry Kane. Harry Kane është edhe për vetë rolin që ka një futbollist, sepse nisa ata thoja pak më parë që Haaland dhe Mbappé absolutisht nuk mund të arrinë Messin dhe Ronaldon. Përveç edhe pozicionin që luajnë, por edhe çfarë prodhon Mbappé? Mos i paraqykon kaj. Sa vjeç është Haaland dhe Mbappé? Sa vjeç? Asi toptar s'ka përfituar asnjëri nga ata. Bellingham mund ta fitoj në, tua garantoj në sezonin e ardhshëm, mund ta fitoj Saka, mund ta fitoj Muziala. Messi tash nuk do ta fitonte më, kështu që këtyre ju ngelet top yards ka kur. Messi po merret me drejtësinë bashkë me Paris Saint-Germainin me ekipin për 2021-shin. Sa i përket merkatos së janarit, më nuk duhet presim, le të themi, goditje big apo blerje lojtarësh të shtrenjtë apo lojtar me emër në këtë periudhë të merkatos. Ekipet orientohen thjesht të riparojnë ato defektet e vogla që mund të kenë në përbërjen e skuadrave të tyre. Mbappé do ishte ndoshta
lajmi më bombastik, një transferimi mund shumë i tite, që fardole ekipi, qoftë Liverpooli, apo qoftë Real Madridit, por nuk besoj se do ndodhë tani. Tani do shohim të lëvizje të stilit Bonucci, pra do sistemohen lojtarë cilët kanë qenë në disa ekipe ku nuk kanë shfaqur, le të themi, performancat e tyre të mira dhe do kërkojnë gjinë hapësira në për skuadrat të tjera. Kështu që mos të presim në një mercato wow, për shembull Napoli, shumë defekte, kampionja në fuqi e Italisë, kishte shumë defekte në nisjen e këtij kampionati, largoi edhe trajnerin e emëruar në fillim të kampionatit, më pas edhe me këtë trajner që ka thritur sërish De Laurentiis është i pakënaqur edhe është hedhur në mercato për të bler lojtar, po nëse ishte lojtar të cilët kërkon Napoli janë lojtar mesatar, këtu përfshi Samardzic apo edhe lojtar të tjerë që i ka kërkuar. Pra nuk kanë mundësi ekipet që në këtë periudhë kohe të bëjnë blerjet e dëshiruara, pasi nuk ke në mercato lojtar të lirë, nuk ke mundësira për të negociuar me ta, sepse edhe periudha është pak e shkurtër. Kështu që skuadra do mundohen ose të thithin talente edhe ti ingranojnë gradualisht në ekipin e parë, ose të plotësojnë ato mungesat për shkak të dëmtimeve që mund të kenë ardhur nga lojtarët cilët janë, le të themi, kanë pasur probleme gjatë sezonit të parë. Tani, do këthejmë prapë këtë broja unë, se të duket sikur ura pak në heshtje këtë ditë që pas... Broja dje, ose më sakt, dje gjatë ndeshjes, kuptova që i kemi rëm pak, po i kemi rëm pak në qafë, se dje për shumë sulmua si... E rëndësishme është të reflektosh në jetë. Sulmua si... U duha të reflektoj a i... U habit! Jo, kjo është... Jo, i kemi rëm pak në qafë... Të gazëm të papër nga ditur, e? Seriozisht, i kemi rënë pak në qafë për arsye se dje Cole Palmer, i cili zëvendësonte që është një ndër talentet më të mëdhenj ose me të ardhme për sa për këtë kampionat anglez, dje mund të ketë humbur rastet më flagrante që kam parë nga një futbollist. Kur thosh ajo që është Chelsea keq, me portën bosh, pa portier, 3-4 raste i kishte vetëm për vetëm me portierin. Individualist. E një futbolist i cili nuk e bën, tregoi që nuk e bën dot rolin e nëndshit, pra nuk është një sulmues tipik dhe ai në të vërtetë nuk është sulmues tipik, por nuhatin e golit e ka pasur. Dje ndoshta nuk ishte në ditën e tij më të mirë, por me sinqeritet dje majsa e kemi parë Brojën në ato raste që kishte Palmer, kam përshtypjen që Broja një nga ato raste do ta kishte shënuar. Por dhe luajti mirë, ai sa u fut. E pa, do të thënë, ishte zëvendësues, nuk nisi nga fillimi. Ishte, jo, në fund, por ajo çfarë të paktën ndoshta e kam mos keni parë ndeshjet. Jam një ekspert e futbollit, por ai sa luajti. Për shembull, e kishte hequr pak atë, do të thënë, nuk e kam ndoshta edhe më shumë se ç'duket ka hequr nga individualizmi. Shiko. E kemi parë, do të thënë, në kohët e fundit që ai e kupton më mirë se ne Esmeralda që duhet të jetë pjesë e grupit, edhe nuk mund bëj dot një moment që pasoi që nuk e kapi dot, që mund të ishte gol. Po shënosh pasoi Esmeralda. Po shënosh gol. Po ne po themi, nuk është Esmeralda shënosh gol, është po them që duket se ai ka filluar të reflektojë dhe të kuptojë, të rritet dhe të piqet. Edhe si është goli Esmeralda për një sulmues, është si ekskluzivja për një gazetar. E tha pra, edhe ai ka unta duar ta patjetër të shënojë. Nuk goli që ai shënoi, nga ana mentale edhe e lironte si. Pra jep shumë më shumë besim vetvete edhe mund të tregoj që ai mund të shënoj. Pra tregoj që mund të shënoj. Edhe fakti që ai fiton besim edhe bën këtë në fushën e lojës, edhe mundohet që më pas mos ta tentoj më golin individualisht, por ta ndërtoj përmes grupit, kjo e bën atë jo më të lirshëm nga ana mentale, por e bën atë që të jetë, le të themi, besim plot që mund të arrijë që përmes grupit të shfaqë edhe po të shënoj, po të shfaqë edhe ato kapacitetet individuale që ka. Çfarë ndeshje peti dje që un pas kam parë ndeshjen e gabuar. Un kam parë, jo, un do të bëj një analizë shkurtër Esmeralda, pash një ndeshje që luante ekipi i mesit tabelës Championship-it dhe deri dikush me një hap drejt finales së Kupës Ligës në Angli. Përveç saj më bën pak çudi dhe po lexoja pak mediat britanike, Daily Mail lexoj zakonisht, Por shikoja pak Hackney, ai lojtari që shënoi golin, po të shikoje kishte oferta pa fund drejti. Unë nuk e kisha parë si lojtar, megjithëse e kisha dëgjuar si emër dhe po të shikoje kishte shumë interes ndaj tij. Luan në mesin e tabelës në Championship. Ju vazhdoni dhe thoni që Broja apo më sakt opinioni sportiv duhet patjetër të jap shpirtin tek Chelsea. Si shpjegoj që në një lojtar që luan
Nuk luan as tek, mund të themi as tek ndonjë nga ekipet e Premier League-s. Nuk luan as tek ekipet e kreut të Championship-it. Ne themi gjithmonë që broja duhet të mbarojë ekip tjetër. Jo, ta mbarojnë dhe po ju them, po pra ne kemi thënë gjithmonë, po shohim një sportiv vetëm Chelsea. Si shpjegohet ai lojtar? Që nuk besoj se ka ndonjë marketing shumë të madh. Ai duhet të shikuar dhe në rrjetet sociale nëse ka ndonjë lloj shikueshmërie dhe kërkojë nga ekipet e Premier League-s, kërkojë me ngul nga skuadrat e mëdha. Është talent, mos harrojmë Pedrin që ka Barcelona sot, e ka blerë nga kategoria 2 nga Las Palmas i dikur, edhe thonin çfarë është kjo blerje sepse Barcelona vinte nga largime të shumta të hyjeve të saj. Dhe sot për Pedrin thonë që është një ndër mesfushorët më të mirë në botë. Kjo është pra ideja është nuk nisesh dot nga ky fakt të thonë që ideja është të kesh një ekip që mund të mos jetë Chelsea, por që të jetë shansin për mëvojë. Duhet të luash sepse një lojtar e Sami Ledio dhe Shegrova duhet të qëndrosh të japësh maksimumin siç po jepte brojat tek Southampton. Ka fatin e madh broja tani që të qëndroi te Chelsea sepse sulmuesi që i mundi kërcënoi le të themi vendin ka ikur në Kupën e Afrikës, që është Jackson. Kështu që Chelsea vuan mungesën e një qendër sulmuesi dhe broja ka fatin më të madh që tani t'i jap spunto, mundësi, besim vetes edhe të bëjmë më të mirën në ditë. Edhe lojtarët aty duken sikur nuk luajnë rolet e tyre, mua më çudit, vërtet. Është dhe... një ekip i ri sa. Në fakt jap shumë ka... të drejtë asaj shprehjes që nëse nuk bën për Guardiola nuk je lojtar dhe Palmer po e tregon deri tani që kur e largoi Guardiola do të thotë që ai lojtar nuk është për atë në nivel. Ndoshta mund të ishte uazuar, ishte një zgjidhje tjetër, por tani, dua dhe një koment të fundit, po lexoja disi po nuk di sa e vërtetë është për babain e Christian Shpendit që është dënuar. Po, është përjashtuar për 3 vërtet. Për 3 vite, mos e vërtet, mos e drejtë. Tani do hapësh tema diskutimi shumë gjatë nëse hyj kësaj teme. Jo, si është vetëm të. Jo, po, përderisa na pyetët, besoj që ta diskutojmë se çfarë ka ndodhur. Tani, edhe do marrësh pak edhe krahasueshmërinë me Shqipërinë. Po. 3 sezona okay. Për, për 3 vite presidentin që u përjashtua. Po, po në Burg ai presidenti normalisht ishte më dhunshme, kjo është besoj është dënuar gjesti. Jo. Grushti apo jo. Nuk ka rëndësi sa ti shikon sa dëmë. Mjafton që ke hyrë në fushë, ke goditur sa do të ketë. Drejtësia italiane vendosi dënimin përjashtim 3 vite nga eventet sportive që mbajnë logon e kampionatit të futbollit italian, në ligat e ulta dhe në gjitha. Pra ai nuk mund të shkojë në stadium për 3 vite. Në stadium dhe kanë parandit që ndoshta nuk i lejohet as në sportet e tjera, nuk e di për këtë duhet parë, por besoj aty interesin e ka të futbollit. Dy ditë Steven dhe Christian Shpendi kështu nuk do të ketë drejt më të ndjek në stadium. Kërkoj falje më një herë pas gjesti duke thënë se ishte në nerva sipër u nxitua, por që besoj ishte më e drejtë dhe ishte shumë i drejtë dënimi drejt tij sepse e kemi thënë disa herë, nëse do t'i ndodhte njëri prej futbollistëve me mbiemër Shpendi, atëherë si do të reagonte imprint. Po të shikosh pak edhe Olbia, edhe Çezena, të dyja skuadrat reaguan, madje ekipi ku luan vetë Shpendi, po ojse distancojemi nga ky rasdhune dhe duhet merren patjetër masat. Në anën tjetër edhe skuadra e Olbias, por besoj edhe duke u bërë shumë mediatike, duke dënuar gjithë opinionin sportiv, çoi në dënimin e tij, e thot sa Kledio, le ta krahasojmë pastaj me atë që ndodh në kampionatin shqiptar. Ktu shënon gol. Nëse do t'i japësh, nëse do t'i japësh dikujt një dënim i cili do t'i kthehet, le të themi edhe të tjerëve në mësim, është rasti konkret. Pra, një kategori shumë inferiore. Kemi ne ligjet e tjera, praktikojnë të tjera. Ne ligjet i kemi, po nuk i zbatojmë të tjera. E madh të sportit në një kategori shumë inferiore, në krahasim me ngjarjet që ndodhin në Superligën Shqiptare, apo edhe atë turke që ju e përmendët. Fakti që ai merr një vendim kaq radikal dhe dënon për 3 vite. Pra, le të themi goditja ndaj portierit ishte e patolerueshme, por nuk ishte në kushtet e një goditje fizike, le të themi, të dhunshme. Vetëm një tentativë. Pasi ishte më shumë një tentativë dhe nuk u lejua nga portieri, por vetëm gesti që bëri i dha të drejtën federatës që thotë ti zotri 3 vjet nuk do e shohësh më fushën. Dhe çfarë ndodh? Të gjithë të tjerët, të cilët kanë, le të themi, iniciativa të tilla, në momentin që mësojnë një lajm të till, stepen edhe smbrapsen dhe nuk e marrin më një veprim të till. Anglia ka arritur që sot të disiplinoj miliona njerëz të mos shkelin fushën e blerët dhe i disiplinoj përmes rregullave. Pra, rregullat janë pjesë e futbollit dhe duhet shkojnë paralel me veprimet në futboll. Nëse ti bën një veprim të till, ti duhet dënohesh, marrësh dënimin maksimal dhe mos të dalësh më kurrë ta bësh atë lloj gjëje. Ju e keni parë besoj Esmeralda është i vetmi kampionat besoj të paktën në ligat kryesore që e ka tribunën aq afër me fushën.
Dhe nuk she përveç atyre gjesteve që ndonjëherë ja japin atë bukurinë futbollit, siç tregonte John Terry që xhaxha i tij e fyente. Ajo është se i bëri gol super. Ajo është shumë gjë shumë e bukur dhe tregon çfarë lidhje ka me futbollin, por e ka lojtarin kaq afër. Më kujtohen shumë raste tek tifozët kundërshtar mund të bjerë lojtari i ekipit tjetër dhe kur nuk ka pasur. Është Anglia, është vërtet Anglia. Po shkoj te Gjermania ka. Në Gjermani ti godasi me shishe birë edhe pavarësisht dënimeve, Anglia është mbreti i futbollit në çdo aspekt. Jam në fund vetëm shkurtimisht tregoj pak edhe për shikuesit se të cilët ndoshta nuk e din këtë histori. Para shumë vite John Terry luante me Chelsea, po ndërkohë si londinez i hershëm, e gjithë familja e tij ishte tifoz me West Hamin. Edhe në një ndeshje West Ham Chelsea shënon gol, edhe normalisht çdo futbollist ka atë delirin që të tregoj apo normalisht të dëfrehet, domethënë kur shënon gol dhe përballë në momentin kur po feston dhe golin, kishte tifozeri në West Hamit për pare, dhe në mes të tifozeris West Hamit ishin dy zotrin të cilët bënin gjeste me duar kundër John Terry. Dhe më pas ai tregoi që ata të dy ishin babai dhe xhaxhai i tij. Tha që ky është futbolli në Angli, pra, jetojmë në një familje, po jemi të ndarë sa i përgjithshëm. Anglezët ndoshta janë më tepër inteligjencë se çuhet. Nuk më kujtohet ai rasti, nuk e di kush ishte, Sanchez nëse zgaboi apo një lojtar që bie në tribundë, ai zotria nxjerr aparatin, i bën foto dhe kthehet këtej pastaj. Po e keni parë, ishte një shikoj një spektator pak i bëshëm. Shumë i bukur. Me zi presë se Smeranda këmbull dhe nuk e di sa fat do kem sepse së bashku me një mikun tim dua të shoh një prej ndeshjeve të Chelsea duke qenë se ai është fans, do provoj gjitha mundësit vetëm për të parë, për të marrë një vizën pastaj. Ky është problemi. Faleminderit shumë që ishit me ne sot. Faleminderit.